hills. The River Severn is at record. Të dhjetra mijëra shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike në Mbretërinë e Bashkuar për shkak të stuhisë që bëri ndërprerjen e linjave të udhëtimit. Për shkak të stuhisë që ka shkaktuar defekte në linjat e transmetimit. Në orët e para të seancës pati një qetësim të lehtë të motit, por parashikuesit thanë se një stuhierje në ardhje nga Atlantiku mund të jetë edhe më e keqe se ajo e së mërkurës. Të paktën 16 alarme për përmbytje mbetën në fuqi në lokalitetet e Berkshire, Surrey dhe Somersetit, të gjitha të goditura edhe nga përmbytjet e mëparshme. Ndërkohë shërbimet e kurudhore në disa pjesë të Britanisë u anulluan dhe shumë rrugë kryesore janë mbyllur. Këto masa vijnë pasi autoritetet në disa pjesë të rrjetit të transportit u përpoqën të bëjnë ballë motit të keq dhe të lënë të hapura linjat, por gjithçka dështoi duke sjellë mbylljen e rrugëve dhe anullimin e shërbimeve hekurudhore. Sekretari për transportet deklaroi se 61 milion sterlina do të shpenzohen për të riparuar dëmet, por laboristët thanë se vetëm për riparime duhet të paktën 118 milion. Erat furishme që frynin 112 metra në orë u regjistruan ditën e mërkurë në Wellsin që mori goditjen më të fortë. Megjithatë alarmi i kuq për errat nuk është më në fuqi. Shoqata e rrjetit të energjisë që përfaqëson kompanitë britanike të energjetikës deklaroi se të paktën 80,000 shtëpi dhe biznese vazhdojnë të jenë pa elektricitet.